Refuzimi moral është ai që mbështetet në bindjen e bindja në argument. Cili është argumenti se, sipas mendimit tem, unë s'pash argument aty përveç se në tekst pat na po dojna jo veç me juve, po dojna edhe me PDK-n, edhe me AK-n, që të bojna qeveri gjithë përfshirëse. Qysh mund është me refuzu estetikisht, Zoti Aziri, tu mos kanë refuzim, po tu kanë kontradiktor, jo s'po du me ty, po hajde edhe ti me neve se na po dujna me ardhë. Urdhro Aziri. Faleminderit shumë. E mirë kuptoj, duhet mësomi që në politik opcionet e begatojnë jetën politike, nuk duhet e refuzojmë apo absorbojmë gjithçka që është tavolinë vetëm për një arsye asë një konzum politik. Situata me mos konstruimin e kësaj legjislature po bëhet neverike për gjithë ne, edhe për ju, besa edhe për mu, kur po hyj në seancë po vendit, është sikur me hyj me vizitu Varrezat, a ne shqiptarët nuk i dojnë shumë Varrezat, por në pjesën e parë të letrës, LDK-ja i ndjerë disa argumente nga përvoja e jonë politike dhe natyrisht propozimi opcional i yni është ai i cili nuk e specifikon ose i jep prioritet një grupimi apo një grupimi tjetër. Përkundrazi e dallon faktorin politik shqiptar në Kosovë, e cila ka përgjegjësi për funksionimin e institucioneve dhe në paragrafin tjetër thotë integrimin e pilotët barabartë të gjitha komuniteteve pakicën e Kosovës. Që duhet ta trajtojmë edhe ta debatojmë si një opcion. A është i qëllueshëm? Sa është i qëllueshëm? Ne po besojmë se është më i mirë për këtë. Por jo si diçka në cilën po e dëgjoj edhe sot në emision që po duhet më gjetë një arsye për me vazhdu ky debati edhe zhurma politike në Kosovë. Okej, Shqipe për Arbër Reza, vetëm pak, Shqipe, Arbër, të lutem vetëm pak, Shqipja për ty. Dakor, veç e kam një gjallë. Ky refuzimi estetik mbi konceptin e rrugovës, cilën ju po artikuloni tash. Unë kisha me përmbledh me një koncept tjetër. Pra, devijim i vullnetit qytetar. Pra, unë e kuptoj që në situata të luftës e në situata të jashtëzakonshme, pra mund të kemi diçka të cilën pra po e propozojnë